Nëse ka një gjë që rilindasi shquhen është padyshim të qenurit kursimtar kur vjen fjala tek të ardhurat personale. Shumë prej tyre kanë deklaruar se kanë mbledhur pasurinë marramëndëse nga pensioni mamas, nga paga si rrogtar shteti apo edhe argumentime të tjera nga më absurdet dhe qesharaket. Por një bilans të ri të zbuluar nga Open Data, deputeti rilindasi sapo zgjedhur në Durrës, Arkend Balla, del se ka një llogari 2.3 milion euro të cilat I ka deklaruar si të ardhura nga paga. Nëse doni të mësoni si bëhet pasuri marrëmendëse pa biznes, pa trashëgimi dhe vetëm me rrogën e deputetit, mjafton të shihni shembullin frymëzues të Ballas. Deputeti I dal nga Durrësi që në zgjedhjet e 11 majit mori më shumë vota se vetë Edi Rama në bastionin e tij ka deklaruar plot 230.207.998 lek, pra 2.3 milion euro në një llogari bankare në formularin e deklarimit të pasurisë për vitin 2024. Po si arrihet kjo? Sipas tij, fal të ardhurave nga paga. Kujtojmë që paga neto një deputeti në Shqipëri është rreth 170.000 lek në muaj. Pra, edhe sikur të mos hante, të mos vishej, të mos paguante qira apo taksa dhe të mos shpenzonte asgjë, për 113 vjet rresht nuk do arrinte këtë shumë. Ndërkohë, qytetarët përballen me rritje qirash, papunësi, kredi të parealizuara dhe mungesë shpresë dhe u duan shekuj për të blerë një shtëpi në periferi të Tiranës, por deputeti në të 30-tat pas ka master në kursim. Balla, deputet, akuzohet publikisht se përfaqëson një pjesë teje të veçantë të elektoratit të Durrësit, atë të interesave të bandave në kuvend. A do e verifikoj SPAK burimin real të pasurisë së Arkend Ballës?